Ju njohi me shtypin e ditës e martë 27 maj, fitoria e zgjedhjeve, mandati i ri, paralajmërimi i Ramës, lëvizje në Partinë Socialiste dhe Qeveri. Kryesocialisti Edi Rama paralajmëroi dje ndryshime të mundshme në qeveri dhe në udhëheqjen e PS-s, me arsyetimin e nevojës për reflektim të brendshëm dhe përshtatje me sfidat e reja të mandatit të katërt. Në fjalimin e mbajtur para deputetëve të rinj të dalë nga zgjedhjet e 11 majit dhe ish deputetëve socialist, Rama theksoi se për të çuar përpara këtë rrugë është e nevojshme një fazë e re reformimi i brendshëm dhe bashkëpunimi më të ngushtë me aleatët evropian. Fajun që u mungon 200.000 vota, Rama ironizon opozitën, kur ata zgjoheshin e thoshin rrush, ne kishim mbushur koshat. Parimi europian nga ferma në tavolinë, panariti, kërcënimi nga ushqimet, produktet e rrezikshme të përndjekurit, lista e re me emrat e 2278 trashëgimtarëve që përfitojnë këstin e katërt. Nga konicat e Dora de Istra, letërkëmbimet e Deradës me inteligjencën shqiptare, opinion nga Mal Berisha, bojeni për hir të Kosovës, nga Piro Ahmete do të lexoni, 11 maj, humbje mëkatare, por edhe vota shprese. Edison Ypi vjen me opinionin makinat heroike. Këto ishin disa nga titujt kryesor në faqen e parë të gazetës Panorama, që të zgjeruara i gjenin në brendësi. Vazhdojmë më tej me Telegrafin që çelet me krye artikullin Rama 4 vitet që vijnë prova jon për ta ngjitur Shqipërinë në BE. Për kryeministin Edi Rama një fitore thellë si ajo e 11 majit me plot 83 mandate është një bare e stërmadhe. Rama tha se me këtë mandat 4 vitet që vijnë kthehen në provën më të madhe të karakterit dhe dashurisë për ta ngjitur Shqipërinë 2030 në majën ku qëndron shtëpia e BE-s, teksa si dënon komunizmin dhe kërkon që shkollat të mësohet mbi krimet e diktaturës. Presidenti Bajram Begaj në sesionin e Asamblesë Parlamentare të NATO-s, diplomacia triumfoi mbi shkatërimin me marrëveshjen e Daytonit. Maksim Rushi, Ministria indiferente si dje dhe sot, personat me aftësi të kufizuar, s'po gjejnë do zgjidhje për minimumin jetik. Agjencia amerikane DEA nuk i beson më shtetit dhe bën thirrjen e fundit. Droga qarkullon në portin e Durrësit me eskortë shtetërore. Politik, Berisha, këto zgjedhje nuk do t'i njohim kur, greva e uris nuk përjashtohet. Po do ankimon rezultatin e zgjedhjeve të Beratit. Mziu e Qori, parqet kombëtare dhe gjelbërimi po masakrohen. Ish ambasadori Nesho, një deklarat nga SBA do prishë ekuilibra. Vazhdojmë me një tjetër gazetë në faqen e parë të ditës do të lexoni. Një lajm i keq për doktorin, çfarë ka bërë agresiv dhe mohues Ali Berishën dhe besnikët rreth tij, teksa Komisioni Qendror i Zgjedhjeve po vijon të certifikojë rezultatet në 12 qarqe. Çfarë do ta bëj Berishën edhe më pak elastike të hapur në kushtet e reja ku ndodhet, po së ajo që po vjen për PD-n është edhe më e keqe se ajo që kemi parë deri para zgjedhjeve të 11 majit. Si historia u bë virale në median shqiptare, një analiste fabrikuar dhe reagimet. Ali Mehmeti duhet të refuzojë vjedhjen. Arrestimet e SPAK do u lirojnë 2 mandata, priten hetime. Azilantët, Kosova e gatshme të ngrijë qendrat e emigrantëve që Shqipëria refuzoi anglisë. Ngjarje e rëndë, minatori humbi jetën në galerinë e Katjelit. Si po tenton Saliu t'i vjedhë Agronshiajt mandatin, a është kjo njohja e zgjedhjeve? Idealistët e zanatit të shitur dhe mjeshtri që foli shqip për hallet e shqiptarëve. Vijoi me ekspozita që tregoi se historia nuk është kapitull i mbyllur, por një frymë e gjallë. To ishin titujt kryesor të gazetës së dita, si gjithmonë në fund Panorama Sport. Silvinho thumbon serbë do ta shohim në fush. Braziliani zbulon lojtarët e grumbulluar për përballjet e qershorit. Surpriza është Mario Daisinani. Mungesa me zhurmë pra paskenat me Trit Berishën. Jashtë është edhe Seferi, Tuci, Muja, Mehmeti e Selahi. Nga Argentina në Kuqezi, gati vendi për Thomas Gujdarën. Krenari kombëtare shqiptari është drejtori i ri i Milanit. Presidenti Lupa analizon Elbasanin, do të jemi më të fortë. Kryeqyteti, Partizani, Binsuka pranë rinovimit, Tirana do mbrojtës. Flamurtarja Polonia, Qati Posmani drejt Vlorës, Tatanielo ikën nga Fieri. Interi, Inzaghi, çmenduri të mendoj për ofertat. Prezantohet Ksabi, Realin e lash me 10 Champions, e gjeta me 15. Rrethi ciklistik, De Fabris fiton etapën 1, Angjaku Ministria po na injoron, dhe me titujt kryesor të gazetës Panorama Sport e përfundojmë leximin e shtypit për ditën e sotme.